Këtë javë miratuam shpërblimin e fundvitit për pensionistët, duke i dhënë fund edhe zërave të kënetës madhe politike mediatike që helmuan gjyshër e gjyshe me informacionin e rremë se shpërblimi i këtij fundviti do ndahej çdo muaj të vitit tjetër dhe këtë vit nuk do kishte shpërblim. Jo, Shpërblimet janë nisur drejt pensionistëve dhe kush ka një pension deri në 20.000 lekë të reja do të marrë shpërblimin 150 euro, ndërsa kush e ka pensionin mbi 20.000 lekë të reja do të shpërblehet me 100 euro. Me hyrjen e vitit të ri 2026 nis edhe historia e re e rritjes së pensioneve, të cilat do të nisin të rriten nga janari dhe do të dyfishohen në janar 2027. Do të trefishohen në janar 2028, do të katërfishohen në janar 2029 dhe do të pesëfishohen në janar 2030. Më 1 janar 2026 do të rritet edhe paga minimale. Tamam ashtu siç jemi zotuar. Ajo do të jetë 500 euro, qoftë në sektorin publik dhe qoftë në sektorin privat. Një debat i hatashëm ka mbushur boshllëkun e klubeve mediatike dhe të pasqyrave sociale të javës. Pasi një prokuror dhe një gjykatës u bën bashkë, kokë në kokë dhe pezulluan një anëtar të kabinetit qeveritar. Unë nuk dua të hyj në asnjë debat për një absurditet kaq të rrezikshëm sa ky dhe pres me durim që Gjykata Kushtetuese t'i japë drejtim çështjes së kësaj rruge të pashkelur askund në Europë, po me sa jemi informuar deri tani, askund edhe në botë. Por thashë ndaj me ju sot se çfarë thonë Komisioni i Venecias dhe Gjykata Europiane e Strasburgut për këtë çështje. Qëndrimi i Venecias është në fakt shumë i prerë. Gjykatat nuk duhet të pezullojnë anëtarë të qeverisë, sepse duke bërë këtë, së pari cënojnë balancën e pushteteve. Për sa kohë një ministër është figurë politike, pjesë e ekzekutivit, përgjegjës para parlamentit dhe kryeministrit, nëse gjykata e pezullon, ajo praktikisht ndërhyn në punën e qeverisë, ndërron përbërjen e ekzekutivit, merr kompetenca që i takojnë kryeministrit dhe presidentit. Dhe kjo konsiderohet nga Venecia shkelje e palejushme e kufirit ndarës mes pushteteve. Së dyti, duke e bërë këtë, gjykatat krijojnë mundësinë e instrumentalizimit të drejtësisë dhe Venecia paralajmëron shpesh kundër judicial overreach ose shqip fare shtrirjes krahut gjyqësorit përtej kufirit ndarës me politikën, sepse kjo për pasojë i hap rrugë presioneve politike ndaj qeverisë, destabilizimit institucional, manipulimit të ekzekutivit përmes proceseve penale. Së treti, ministrat kanë funksione politike, jo administrative, dhe Venecia e ka thënë shumë herë. Masat e pezullimit vlejnë për nëpunësit, jo për anëtarët e qeverisë, sepse ministri nuk është zyrtar administrativ, por autoritet politik. Së fundmi, pezullimi gjyqësor i ministrit është de facto presion për shkarkimin e tij, duke qenë se kur pezullohet një ministër, nuk pezullohet një individ, po paralizohet e gjithë vendimmarrja për një apo më shumë sektor që ministri mund të mbulojë. Dhe kjo është këmbë e kryer jo kushtetuese. Komisioni i Venecias e ka theksuar shprehimisht, një prej parimeve të demokracisë parlamentare është që qeveria mund të shkarkohet vetëm nga organet politike, jo nga organet gjyqësore. Po Gjykata Europiane e Strasburgut çfarë thotë për këtë çështje? Kjo është interesante. Gjykata Europiane nuk është ndeshur kurrë me këtë absurd. Dhe prandaj nuk ka dhënë asnjëherë asnjë vendim specifik ku të përmendet fjala pezullim i ministrit nga gjykata. Pse? Sepse në asnjë shtet europian nuk ka ndodhur ndonjëherë që një prokuror dhe një gjykatës të mblidhen bashkë kokë në kokë në errësirë dhe të pezullojnë një ministër. Pra, edhe një herë, kjo që kanë bërë në Shqipëri një prokuror dhe një gjykatës duke pezulluar një anëtar të kabinetit qeveritar është një tentativë e padëgjuar, një eksperiment i paparë, një ide e pazhvilluar asnjëherë më parë dhe me sa duket një rrugë e paimagjinuar askund tjetër se mund të shkelet nga gjyqësori për të marrë kompetencat e kryeministrit, të presidentit dhe të parlamentit bashkë.